Ndikimi i pamjeve të pista, i filmave të ndryshëm të degjeneruar, e që statistikat tona për Kosovën flasin tmerr. A e dini që statistikat për Kosovë thojnë që në ditje, në portale të pista të ndyta, komplet të pista, komplet të ndyta, janë mbi 1 milion klikime. Veç veni jonë, apo? Mbi 1 milion herë, dikush e shumë të tjerë prej qëtij veni, i lëshojnë sytë në pamje të pista. Allahu po thotë, këtë sy s'ta kom dhonë me ndytë në këto pamje. Ule, atëherë kur s'ke çare, ndërsa mos e provoko atje ku ki mundësi, ik prej aty. Ule shikimin. Edhe në rrugë kur del, ule shikimin. Këtë ta ka e Allahu xhelle ue ala. Pse o Zot? Shiko mas kësaj apo dëgjoni udhëzimet hyjnore. Ulne shikimin, ngase ulja e shikimit pastaj ruan edhe organet.